Mr. Speaker. Kryeministri e Britanisë Theresa May pësoi një goditje në parlament këtë javë, ndërsa nisi debati 5 ditor për planin e saj për të dalë nga Bashkimi Evropian. May kërkon të sigurojë miratimin në parlament të marrëveshjes së saj që synon mbajtjen e një lidhje të ngushtë me Bashkimin Evropian pasi Britania të dalë në muajin mars. Megjithatë, ka shumë kundërshtime për planin e saj, ndërkohë që përkrahasit e Brexit dhe kritikë të tjerë pritet ta refuzojnë. Debati dhe votimi përfundimtar më datë 11 dhjetor janë kritik për të përcaktuar mënyrën se si do të dalë Britania nga Bashkimi Evropian në 29 mars 2019, që është ndryshimi më i madh i politikave të jashtme dhe tregtare të vendit në më shumë se 40 vite. Planet e saj janë të cënueshme ndaj ndryshimeve gjatë ditëve të debatit dhe Këshilla e Juristëve Evropian se Britania ka të drejtë që të kthejë mbrapsht Brexit. Ka hapur një tjetër betejë në parlament. Është detyra e politikanëve që të realizojnë kërkesat e popullit britanik të reflektuara në referendumin e vitit 2016. Ata votuan, ne i dhamë mundësinë. Ata donin dalin nga Europa dhe në takon ne që të realizojmë këtë tërheqje nga Bashkimi Evropian në interes të vendit tonë. Çfarë do të ndodhte me demokracinë tonë nëse vota më e madhe në historinë britanike kthehet mbrapsht për shkak se një pjesë e parlamentit nuk i pëlqen rezultati? Nëse deputetët nuk mbështesin planin, May tha se ekziston shansi që Britania të dalë pa marrëveshje për të zbutur tranzicionin ose që Brexit të mos ndodhë. Nëse çudia ndodh dhe May fiton votën e 11 dhjetorit, Britania do të dalë nga Bashkimi Evropian më 29 mars, sipas kushteve që u negociuan me Brukselin. Nëse humbet, May mund të kërkojë një votim të dytë për marrëveshjen. Megjithatë, humbja në parlament më datën 11 dhjetor do të rrisë shanset e daljes pa marrëveshje, që do të sillte një goditje të madhe për ekonominë dhe bizneset britanik dhe do të detyroj May që të jap dorëheqjen.